Shikues dhe shikues e Radio Televizionit Ora News, ju përshëndes nga ky transmetim i drejt për drejt në emisionin Ora Juaj edhe për ditën e sotme. Është e premte, data 30 mars 2018. Ne takojmë sërish bashk për të vijuar me këtë program prej disa vitesh tashmë, me në fokus problematikat dhe shqetësimet e qytetarëve, por në pjesën e parë ne do të ndalemi shkurtimisht në titujt kryesor gazetave që kanë bërritur në redaksin tonë dhe më pas hapësira dedikuar për telefonatat me qytetarët në dy numrat tanë kontakti tashmë të bëra publike për ju, por gjithashtu mund të na shkruani edhe në rrjetet sociale. Por pa përkohë do ndalemi në fillim tek titujt e gazetave. E përditshmja koha ju ndalet në titullin kryesor për sot, Skënderbeu shkrihet në vitin e Skënderbeut, është ky parashkrimi kryesor që lexoni të plot në faqen 3. Edi Rama taksën e rrugës së kombit e propozoi Berisha, unë e miratova. Monika Kryemadhi Edi Ramën do të arrëzoj nga pushteti Rinia Shqiptare, shkrim në faqen 6. Kreu i dhomës amerikane të tregtisë Mark Crawford, me këto taksa do ikim nga Shqipëria, në faqen 5. Kredite buta Riovelie, zgjidhje problemit të strehimit për familjet, në faqen 12. Të tjera shkrime keni mundësi lexoni në të përditshmen koha jon. Vizita e ministrit të grek, deputeti i PD-s, Tritan Shehu, Kocias, trajtoi keq Bushati, në faqin 8. Hetimi Prokuroria e Tiranës dërgon në gjykat dosjen e ishkure bashkjaku të Kavajës, Elvis Roshi, në faqin 14. Më në brendësi veçojmë, Sanca, Petrit Vasili, Rama, i pozicionuar qartë vetëm për grabitjen e parave të popullit. Intervista Bushati shumë shpejt nisin bisedimet teknike për detin me Greqinë, në faqen 9. Vizita Arber Hajdari fundjavë ndryshe, takim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shkrim përmbyllës në faqen 15. Ecim më me Gazetën Shqiptare, Veliej hapet kredia e but, kriteret për ta përfituar, Këshilli Bashkiak i Tiranës miraton çeljen e procedurave për shtëpi, kure bashkjaku do të përfitojmë 500 familjet kure qytetit, japim zgjidhje strehimit për çiftet e reja, këstet do t'jenë më të ulta. Shkrimtarët Matuka e Shehu së ngritën dolli për partin, Enveris besoj se dollit filluan me shëndetin e popullit të Kurveleshit, zbulohet letra me siglën sekret e vitit 1973, shkruar nga sekretari i partisë Ali Manaj, në faqen 12 dhe 13. Ambasadori turk, aeroporti i Vlorës, do të shpërthej turizmi në Shqipëri, organizata terroriste Feto, shtiu në dorë, sektorin e arsimit këtu janë të rrezikshëm, në faqen 6 dhe 7. Të tjera shkrime keni mundësi lexoni, në diskutimet për taksën, debatet në parlament, Ramas, si ju ndalojmë dot të thyeni qafën, Basha, Llapaqen, Batutash. Vizita e Cipras, Kocias, takim 3 orë në Tiran, me Bushatin, çelën negociatat teknike për detin. Artan Lame, pronarët e tokave bujqësore do të përjashtohen nga verifikimi i tapive, pse vendosëm mblokimi në faqen 5. Dita e 4, lista e 4, dosjet e pronarve në vitin 1997, emrat e vlera e kompensimit për 1462 përfituesit, shkrim përmbyllës të faqen 18 dhe 19. Ecim atë me Gazetën Shekulli, falsifikoi dënimet, përfundon në gjykat Elvis Roshi, Prokuroria e Tiranës mbyll hetimet ndaj ish kryetarit të bashkisë Kavajës dhe çon dosjen e tij në gjykat. Roshit i duhet vërtetuar mashtrimi i bërë me formularin e vedeklarimit për dënimet e marra në vendet e huaja, në faqen 11. Taksa në rrugën e kombit e ideoi Berisha dhe realizoi Rama, debatet për plasjet për pagesën autostradën Milot Morin, kryeministri ja lënë derë para ardhësit, ish kryeministri pranoi se u bë studimi në vitin 2010, por vendosi që taksa të mos vihej në zbatim. Në rrugot e tjera shkrime do të lexoni. Policia turke
zbulon serën e drogës met kananit, sekuestrohen 218 rrënj. Drogë ndërsa vazhdon marrja në pyetje e trafikantëve. Turqi pas operacionit ku arrestua baroni shqiptar i drogës, zbulohet magazina me kanabis në faqen 10. Opinion nga Arben Rozhani, nuk është punë persekutimi, por përfitimi, në faqen 9, koment nga Skënder Kapiti, i jap se Serbia i trembet Kosovës, në faqen 9. Takimi Kocias Bushati premtohet njohja e patentave shqiptare, në faqen 6 dhe 7. Vendimi dënohet me 10 vite burg biznesmeni naftës Virgin Ardian Gjilari në faqen 11. Trukimet Skënderbeu 10 vite jashtë Europës dhe 1 milion euro gjob shkrim në faqen 20 dhe 21. Eci më teme gazetën Tema, skandali që u varos nga Adriatic Lala, Flamur Noka, ju dha apartamente si të pastreh në Saran vëllezërve, motrës, e kunatës në faqen 6 dhe 7. Taksa për rrugën e kombit përplas Ramën me Bashën e Berishën, ju të dy jeni të pandehur, keni hapur një grop që smbyllet në faqen 3. As nuk i pres fare dhe as i lejoj të hynë, drejtoresha e Sami Frashërit për zë LGBT nga shkolla komuniteti homoseksual letër Ramës në faqen 7. Ish kryebashkiaku i Parisit, Garanci Tiranës, karta e çmuar për statusin kandidat, Mujahedinët karta e çmuar për statusin kandidat e lezonit plot në faqen 10 dhe 11. Ndalemi në të tjera argumente, Pëllum Gjufi zemron të mbijetuarit e kampit të komunizmit në faqen 6 dhe 7. Tokat në Bregdet, Ardan Lame, gjyq për të gjitha ta që kanë abuzuar në faqen 6. Aerobaze shkruan në rasti Flamur Noka, 4 apartamente për shkak të detyrës në faqen 8. Arbana Xhara vjen me shkrimin, ne nuk jemi në vilajeti Erdoanit, Turqia s'mund të na zhboj dot për 500 vjet në faqen 8 edhe ky shkrim. Në bultizmi, vetëm Kristi dhe Gjeni janë dje lezeti në faqen 9 nga Iva Ticho. Për pronën një reform si ajo për drejtësi në faqen 9 nga Alfred Peza, ky shkrim përmbyllës i gazetës Tema, do të ecim më tej me ditën. Për Kristinën nga Viktor Malaj, historia e vajzës që ka lindur 15 vjet pasi ne fituam lirinë dhe e të kamurit skërmitës të cilit nuk i mungon asgjë përveç karakterit. Është ky shkrimi kryesor. Vendimi 500 kredi të buta, kush përfiton? Në Tiran, shkrim në faqen 9. Mëkatet e bodës i paguan Skënderbeu, UEFA i jep të kuq, skuadra korçare, ka marrë një shuplak të rënd, teksa është përjashtuar 10 vite nga të gjitha kompeticionet dhe me 1 milion euro gjob, ndikimi ish ministrit të financave në shitjen e ndeshjeve. Arestimet e gulenistëve, a është Kosova një oazë turk nga Bedri Islami në faqen 7. Vendosja e tarifave për studentët, detyrimet për universitetet private, shkrim përmbyllës në faqen 16. Ecim më tej me mapën, kufiri detar, nisi negociatat me Greqinë, Cipras shtyn vizitën në verë, ministri jashtëm Ditmir Bushati pas takimit me homologun Kocias, tha se dy vendet do të kenë një kalendar për dokumentin e ri strategjik. I pyetur për dobimin e dy diplomatëve rus nga Shqipëria, Bushati tha se ata e kishin tej kaluar statusin e tyre diplomatik dhe se dobimi është bërë në bashkëpunim me NATO-n dhe BE-n, po ashtu Bushati ka paralajmëruar një takim Rama Merkel gjatë kësaj pranvere, po dyu ministri grek kërkoi të mos përmendej çamëria. Në faqen 3.
Hetimet, dyshimet për lobin rus në Partinë Demokratike merret në pyetje financiere në faqen 4. Arrestimet, autoritetet e Kosovari dërzojnë Erdoganit 5 mësues gylenist në faqen 4. Tarifa për rrugën e kombit, replikat Rama Basha në kuvend. Rama tha se qeveria e tij rimori diskutimin në vitin 2014 me urdhër të nxjerrë nga ministria saj kohe akuzat e Berishës e Bashës, sot do të duhet të ishte hapur hetimi për një ministër të ndit. Në faqen 3. Editoriali ditës nga Ervis Ilazaj, në këtë mënyrë komuniteti LGBT nuk ka për të fituar asnjë të drejtë. Koment nga Gentian Kaprata në faqen 6, një ligj për strehimin social dhe tri keq kuptime qeverisëse. Çfarë ndryshimi do të sjellë Ballkani Perëndimor në Bashkimin Evropian nga Valentina Rommel? Nisma qeveria tërhiqet nga Bashkimi i tatimeve me doganat, në faqen 5 kushkrim përmbyllës përfshirë edhe karikaturën e ditës ngërç nga Bujar Kapexhiu. Do të ndalemi në vijim tek standardi, pasoja e taksës së turpit, debatet në kuvend për rrugën e kombit, Kosova vendos bojkot të tregtis me Shqipërinë. Përplasja në parlament, Rama vazhdon me fajin e Kasaliu, taksa për prej Berishës, Basha, Lapaqeni, Batutave, po zhytesh. Berisha zbulon, pse s'vendosi taks për rrugën e kombit. Haxhinas të i kujton Gjiknurit, tarifa ishte planifikuar nën mesatarën e rajonit. Nga faqet 2, 3, 4, 5 dhe 10 i lexoni debatet e plota. Të tjera detaje veçojmë. Kundër koncesionarëve, qeveria bëhe qeveris kontratat e partneritetit publik-privat të dëmshme sjellin humbje financiare për taksa paguesit. Monika Kryemadhi parashikimi për Ramën e rrëzoi nga pushteti i rinia, por e dënoi me pak vonesë drejtësia në faqen 4. Opinion nga Gzim Saliu, i shkreti popull kokulur, nuk ngrihet pse Rama sot ka të drejtë në faqen 12. Krimi si të shpenduri shoqërore nga Gzim Tushi në faqen 19. Kredite buta marrin okej në këshill, ja si ndryshon skema e subvencionimit, përfitojnë 500 familje në faqen 17. Reagimi PD-LSI, opozita në mbledhjen e këshillit, shumica e manipuluar nuk e njohin votimin. Nafta Virgin, mashtrimi me karburantet. Gjukata dënon me 10 vite Gjalilarin në faqin 7, në librash dhe alarmi të radhëthon hajdutin, kapet 32 vjeçari që grabiti bankën. Frances Kradi, një vit nga vdekja, do t'i ndërtohet monument të amfiteatri Liqenit, shkrim përbyllës në faqin 21. Përfundoj me standardin e cim me gazetën Telegraf, kushti i Erdoan vizit në Tiran nëse ikën kreu i KMSH-s. Kanalet diplomatike dhe shërbime sekrete vihen në veprim. Presidentit Turk mund të jetë i pranishëm në inaugurimin e xhamisë Namazjas, por kërkon spostimin e Skënder Bluçajt. Ndyshimet për lidhjet me Gülen dhe premtimi gati të zëvendësojmë shkollat e fetos në Shqipëri. Kosova ekstradojnë 6 turq, por krerët dhe shtetit ngren supet nuk dim gjë. Shkrimin e lexoni në faqen 3 gazetës Telegraf për sot. Kemi demokraci masash ndaj shpërfillen intelektualet, akademik Ardan Fuga në politik nuk ka etik, në zyrtarët arrogant dhe pse vlerësoj cinizmin e Ramës, kulti individit, 4 këshillat për, për opozitën si alternativë qeverisëse, dështimi i arsimit të lartë dhe parat publike të teatrit, shkrimi që vjen i plot në faqen 4 dhe 5. Portugalia e Danimarka sjellin ambasadorët, Greqia në mision blitz për paktin e detit, çamët jo presione. Hetimi idejas për drogën, prokuroria kërkon në gjykat dosjen e Elvis Roshit,
si dërhyjnë amerikanët dhe hetimet në Zvicër në faqen 6. Toka në Golem del në dritë një tjetër zaptimi. Deputeti socialist Alket Hyseni, akuzat dhe mbrojtja para deputetëve në faqen 7. Sherret e kuvendit, replikat e deputetëve për taksat dhe financimin rus, flasin Edi Rama, Lulzim Basha, Sali Berisha dhe Monika Kryemadhi. Në faqen 6 i lexoni detajet. Arsimi shqiptar, matura shtetërore ndryshon testi dhe data e provimeve, Jorgo Mandili, Agjencia Private e Akreditimit, si gjethe Fiku. Berat Petricinaj, rihap dyert e bibliotekës Vexhi Buharaja në faqen 8-10 dhe 11. Pro dhe kundër, Pranvera Skana, Unë i dua homoseksualet shumë madje, Jakub Gjoqa, mos e ndyni shkollën ton laike me LGBT, Agim Gjafka, a janë 10% e njerëzve të pallatit tim LGBT në faqen 9, ky shkrim. Opinion dhe koment, nga Spiro Mohili veçojnë pallati i Skënderbeut në Rom, këshiltarët e Torullakëve nga Ylli Dylgjeri në faqen 9, ky shkrim përmbyllës i Telegraf, në zhvendosemi tek gazeta 55. Basha, Rama, taksidari i 2 miliarde eurove. Taksa, është ky shkrimi kryesor. Tarifa e detyruar, mur shtes midis Kosovës dhe Shqipëris, azgjëson thelbësisht projektin. Kryemadhi, taksa për rrugën e kombit, vi demarkacioni me Shqipëris dhe Kosovës. Më të e veçojmë skandali i radhës pas pronës në dhërmi, Alket Hyseni zapton tokën edhe në Golem. Bohu dhe ti kontribues në gjetjen e eshtrave të dushdukurve se je shqiptar nga besim në regjoni. Bashkia e Tiranës PD çdo vendim pas korrikut të 2017-s është nul, Kreshnik Çollaku marrëdhënie të kushtëzuar me Këshillin Bashkiak derisa të kthehet legjitimiteti. Bylykbashi, prona do t'i grabitet pronarit dhe do u jepet miqve të kryeministrit. Rikthehet Brisi, Rama vendos në krye të task forces për pronat në Bregdet. Ish kryeministri Berisha, Rama figuranti kombëtare, taksa 5 euro 4 nitur kombin. Forum ngritja e dytë mundurve, Serbia si Rusia në veriun e Mitrovicës dhe ndaj Kosovës synon të zbatoj çfarë bën Rusia në Krime dhe ndaj Ukrainës. Paguani 5 plus 5 euro e mos bani za nga Artur Zhej, kjo shkrim për mbyllës. Eci me rilindjen demokratike, 540 milion eurot e Kremlinit në banka, Basha, fondet kryesore me të cilat banka Lindë Ramës po blen banka në Tiran, vi nga fondi i privatizimet të qeverisë rusa. Kombi në revolt, jo taks në rrugën e kombit, Shqipëria, Kosova në protest, qytetarët do të protestojnë në vendin ku është ngritur trau që ndan jo vetëm Shqipërinë me Kosovën, por edhe veriun dhe pjesën tjetër të vendit. Organizimi i protestës është iniciuar në rrjetet sociale dhe solidarizimi vazhdon deri në protest. Të tjera shkrime veçojmë, Berisha paralajmëron vendi drejt një kryengritjeje kundër taksave. Kryebashkiake e Partisë Socialiste grabit 11.200 metra tokë, ja jep krushkut të saj. Oligarku i Ramës tek shkadrimi i teatrit kombëtar në faqen 6 të shkrimit përmbyllës e rilindjes demokratike, e si me integrimin kryetarja LSI-s në kuvend, Kryemadhi, historia do shkruaj për Ramën, e rëzoj nga pushteti rinia e dënoj drejtësia. U përpoq sa mundi të largonte shqiptarët nga vendi, shkatroj ekonomin, sundoj në banka, sundoj me banda, largoj nga vendi mjekët, mësuesit, intelektualet dhe mbi të gjitha helmoj shpresat e rinis. Në faqen 2 lezoni këtë shkrim. Petrit Vasili, Rama i pozicionuar qartë vetëm për grabitjen e parave të popullit. Frejda Kërpaci, qeveria me politikat e saj padrejtim, ka quar 300.000 shqiptar në emigrim. Luar Rama, qeveria po e përdor shtetin kundër qytetarve, janë të pambrojtur për balë abuzimit. Endrit Brajmlari, oligarkët e Ramës, po pushtojnë administratën publike, dhunohet ligji.
Leda Gjosha, qeveri arbitrare, ku mbështetjen shoqërore tashmë e ka kthyer në shturje taksore. Edmond Parariti, për mbytjet e mëdha në Shkodër, e patolerueshme braktisja që u ka bërë qeveria banorve. Silva Caka, qeveria asnjë politikë sociale, por vetëm vendos taksa dhe varfëron shqiptarët. Për Barim Spahiu, ky pushtet i rrethuar nga oligarkët, po gropos qytetarët e thjesht dhe biznesin e vogël, Nora Malaj për një ekonomi të qëndrueshme dhe klimë miqësore në zhvillimin e biznesit. Ne si mundej me Sport Express, dënim më i rënd në histori, 10 vite pa futbol europian, dënimi bujshëm i kërkuar nga UEFA, tashmë është konfirmuar, Skënderbeu duhet paguaj edhe një gjobë për 1 milion eurosh shpresat e Skënderbeut në kasë. Skënderbeu, UEFA vrau kredibilitetin e vetë, por nuk ka mbaruar raporti. UEFA hodhi poshtë mbrojtjen e klubit Korçar, tërmet në superiore, ndryshon totalisht kampionati, precedentet rrezikohet zbritja nga kategoria. Partizani priti Hoxha gati për Serina, Mala është super talent në faqen 7. Bilanci Albambushit prej 4 dekadash nuk çonim 3 lojtarë nga shpresat në kombëtare në faqen 13. Seria A, Milani në fundjavën e zjarit, Juventus Stadium është një makth. Intervista tare Strakoshës si duhej mbështetje, dua që titullin ta fitoj Napoli në faqen 24, kjo shkrim përmbylljes si Sport Express. Ecim me gazetën Gol. Teuta ndaj Laçit e detyruar për të fituar, ndalesa e kampionatit i ka shërbyer trajnerit Gentian Begeja për të konsoliduar lojën e skuadrës si dhe për të rikuperuar të dëmtuarit në faqen 2. Të tjera shkrime veçojnë. Vendimi i rënd për Skënderbeun, UEFA e fshin nga harta e futbollit në faqen 2. Tifozi kuqezi Ismail Morina i shpëton ekstradimit në Serbi, shumë pranë lirimit në faqen 2. Kryeqytetasit kamza me syt nga derbi për t'i rigjetur ritmin dhe për të larguar hijen e rënjes në faqen 2 dhe kryshkrim. Partizani rikthehen të dëmtuarit nda lipi në mdyshje për formacionin. Superkupa e Europës 2020, FSHF dorëzon dosjen në UEFA, Arena Kombëtare është dhe zyrtarisht kandidate për organizimin e finales së Superkupës, shkrim përmbylljes që lexoni në faqen 2 të gazetës përditshme Sportive Gol. Ne kemi mbritur në fund edhe të hapësirës pasqyrës së shtypit në këto minuta të parë të programit ora juaj për ditën e sotme, dhe tashmë hapësira do të jetë dedikuar për qytetarët, të cilët duan të kontaktojnë me ne në dy numra kontakti, të cilët i keni të afishuar në këto momente në anën e djathtë të ekranit tuaj, 04-2344-720 dhe 069-670-24, dy numrat e telefonit, pra me të cilët lehtësisht mund bëni protagonistë të emisionit tomi. Presim telefonat dhe para. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Plasim nga Bathore. Po. Në kom bezi shpesher, pra që unë që kam në ndi. Po e di. Që ka dhe të prunë në ndër, ka 4.000 lekë. Për këto që nuk pas ka në ujë. Që unë s'ka as ujë, as pi, as kurja. I fushën në ndër edhe. Në djenin time, në djenin time, zotëri, sepse unë fola me gazetarin para një jave, ju keni kontrat hapur me atë kështu që duhet ambyllin. Kontrat hapur? Po. Sepse ja u ka sqaruar gazetarja disa herë dhe unë kam shprehur me shumë shit. Po, po, është. Unë ja s'kam fol me gazetarë fare. Po, po, keni fol. Jo, unë pa di mu që më kam marrë një, në sa shumë ma. Po, pra, po, keni fol edhe keni kontrat hapur. Ju lutem, leni hapësirë të tjereve që kam probleme vërtet. Shkoni mbylli kontratë dhe nuk do t'ju bimë faturat. Falenderoj shumë për telefonatën. Unë e mora me shumë seriozitet, por që ju ka marrë gazetarja, ja u ka sqaruar shumë mirë. Kur keni kontrat hapur, pa diskutim që do t'vije dhe fatura e ujit apo e dritave, tarifa, edhe nëse nuk argjoni. Kështu që mbyllën i kontratën dhe nuk i vjenë me. Faleminderit për telefonatën, për presin të radhës, alo për shëndetje. Alo për shëndetje, vim gjesë. Në se erdhën, nga telefononi? Nga Durrësi ju telefonoj. Po? Kam një problem, më ka humbur, e kanë hequr në fakt kontatorin, sahatin,
e shalës, vite me rralë, qytë 40-tët, e kam bërë një desh tek shërbimi për kërjetit. Dhe ashtë gjë, akoma vazhdojmë. Mirë që se marë shërbimin, po të pagën pëse të paguat, se shërbimin e ndecimit të ambjendeve përbashta se për atë bëhet pjallë. Jo për sahatin e apartamentit, po për sahatin e shkallës. Po. Kam kontaktuar dhe i beju dhe kam gjerë akoma, pezull. Këtë kisha për t'ju bërë desh, po të më lidi pak të vazhdoj. Do të flasë, po me gjë atë... Po, ju kontaktojmë ne, pa me rakë, të falenderoj shumë. Me gjë atë edhe një diçka për ju. Në drejtim të performansës. Pa haje. Si qytetarë, po ja u bëj. Pak bëj gjërë, jo aqë. Si të është brutal. Pse, ku i referohen ju? Po i referohen asaj performansës të uaj. Jo kur bje ndesh me moralit qytetarë, ato duhen ngarguar nga ligja, nuk e diskutoj, jam e ju këtë pikë. Po atëhere kam, nëse mund të quhet sjellja ime është unë, atëhere jam kam operuar, pse kur e shumë. Po jo, sjellja juaj është edhe nëse se populli është popull. Po edhe? Unë jam intelektual, gjanëm. Shumë mirë më dakord. Me gjatë më ka në sy shumë disa herë që juve... Me vetën duaj. Atëherë, pse merdin telefon kur keni këtë mendim? Mirë, unë nëse juve më mërziteni... Jo, nuk ka lidhje kjo, po do më thëmë, më thuaj një shembul konkret dhe të t'ja përgjigje, kupton? Po kam shembul konkretu, sepse... Pa ma thuaj. Me atë që thot, ignorante, idiote, fjallë të tjera këshu, atyre dhe rambyllu. Jo. Po me cilin, bra? Jam për këtë. Jam për atë që juve... Njëron e zodin heshtje. Nese, unë kam dikë tjetër që unë vlerëson edhe kam shumë vite që unë vlerëson, kështu që të falenderoj shumë, unë nuk kandidoj asë për deputet, asë për kryeministër, kështu që nuk më duhet vlerësimi. Edhe kur më thonë fjalë pozitive, them kalojeni, sepse nuk kam nevoj. Mi presin telefonat e radhës. Alo, përshnetje. Përshnetje, mirësi. Mirë mëngjes. Mos në arxëri minuta me këta intelektual të Tiranës më burë. A kuptan? Mas 5 vjeç pushteti Tirana thot fajin e ka Salia, mas 5 vjeç taksat i ka vënë Salia. A kupton? Mos na harxheni minuta, a kupton? Gjipopull a qënë tu komplet nga shnetësia falas, nga gjitha falas, nga taksat si ka vënë Sali Berisha, a kupton? Para 5 vjeç, a kupton? Dhe i ka zbatu e Tirana, a kupton tani? Të gjipopull a shtë vëfënë komplet ma. Intelektual të intelektual që e para folë që e këptan, që e thot jam intelektual. Intelektual i Tiranës. Se cili ka drejt, thoi qarë doj. Unë i gjohë në parlament e Tiranën që ata kësa Sali Berishës para 5 vjetë, që janë pralla. I popull nuk du t'i haje ma këtë pralla. Popull e varfnohe. As ke është në si falës. As ke asimi janë shkatruhe. Zëzja papunë si janë shumë e madhe. Dhe unë nuk di që qëllimi ka këta partia socialiste, partia komuniste që e kanë themelu sërbë. Dunë të në shkumtarizojnë me Tiranën. Ashtë Tiranë, ashtë agent i Serbisë, a kuptën që e banë këtë loj. Fajnë e taksën e pasanonë Sali Berisha, taksën e komit, rruga Kosovarve, rruga e Shqiptarve, a kuptën me taksën, në mori frimen mërë me zëgja, përshnesë. Përshëndetje dhe unë zotëri, faleminderit për telefonatën, mirë presim të radhës, halo, përshëndetje. O, përshëndetje zotëri, si më të dhime. Njëro, mirë. Gjithë mjëra të gjojmë këto, loje, mendimës, loje opinionës. E po. E shdo gjë mund t'i të gjojsh këto në këto telefonatë. Prandaj është ora juaj. Po, pa tjetër, edhe, pa e shdo njëri ka mendimin e ti. Pa tjetër, mësë. Edhe duhet t'a japi. Qo për rrugën e fomit, qo për politikën, qo për të gjitha gjërat. Por, duke me gjithë të kapa, kam ju respektoj për emisionin, dhe atës është ja vetëm ka gjithë. Dhe atë dëgjoja duke dëgjuar pak parlamentse dhe koha nuk është me jaftush me që ti dëgjosh të gjithë, sepse jemi në përpona. Por, dhe atës është ja diçka vetëm, kam për Luanë Ramën dhe atës është ja diçka, nuk do të ofendoj dhe nuk do të... Vetëm duhet t'i kujtoj vetëm një gjë. Ka qenë ministri brëndshëm me Partinë Socialiste. A, më kupton? Po, ka qenë.
Shumund, që unë si qytetar i thjesht, nga i njeri kam parë vetëm një gjë si ministri brendshëm. Vetëm që qetej dhe lijen dhe flokët me xhel çdo mëngjes. Dhe ai që e gjithë suksesi i ti si ministër, ndoshta me gjithë atë komoditet e kjo u martua, do të martua punë e ti le të bëjt qatë doj. Por është tur për atë që e vurën që të plasi sot për drogën, për parat e vjetura, për të gjitha kur ai ka qënë ministri i brëndshëm, dhe qka për ai që për unë po të isha, me mendimin tim, të isha unë me këtë mende që kam, nuk do të dilja më në politikë kur në kurë, sepse e kalova radhën dhe nuk bëra dot asgjë. Dhe vetëm këta janë njerëz të dështuar, po sot marrin kran nga të tjerë dhe i dështuari, po kërkon të hapi mende. Turp për atë që flet atje. Ja ta dhe, vetëm gjel ka arquar një buqi gratë noj. Ajde, shëndetë mirat. Mjë të gjofshme i presim të ladhë, se kemi, alo, për shëndetje. Shëndetje. Mirë se erdhë. Kam marrë 2-3 herë telefonu nga Lusha jam. Po, për çfarë? Po, përshëndes për emisionin. Faleminderit. Shpresoj që folin, që flasin këto për ato kohë, për ato Edi Ramën. Ata kanë shumë drejtë për ato Edi Ramën, se neve në kemi votuar ato Edi Ramën, ma shumë kemi votuar ne si Edi Rama vetë partinë. Pa i nuk ish nga ato partia socialiste vërtete, ishë në ato rilinësi të i pataj, edhe të shikosh këtu në të gjitha, jo këtu në Lushnje, po në gjitha bashkit, si flasu edhe si e ishi kryeministë, po si do mos jo bashkia këtu në Lushnje, të vishë të shikosh, të verifikosh, komplet e ka bërë bashkin në përujqelsa, në elektrik, në natje në tyre, qa janë këto gjelbrimit e punët publike, dhjë. Po të shikosh të gjithë, vetëm ku ka misi e kretari bashkisi farfatosi, ku ka misi, ku ka kryshri, ku ka gjithë, i ka futur të gjithë të punësuet njerëzit e ti. Shikosh prapë, kush janë punë këto dhe, kam futur në 3-4 vetën familje, gjithë në punë, ka punësuet, ka këtyër bashkinë e Lushnjës, shesë në institucion privat. Ja kanë dhanë, ka dhanë fëqi skafaja, ka dhanë fëqi e i gjati, se këj i gjati më su mërzit, se filloj që me t'i vanë, me t'pagur taksa, loj taksa i veka, ka që i pagur, që shke kanë të taksa? Thonë me ligjin 7501, thotë e do të vjedhja akoma bregdete në këtë, mirë pa e le mandene bregdete në këtë, për në zonën e Tërpufit, si zona Grabianit, ishë komuna Grabian, ose ishë komuna Dru. Se nuk i e tapite të saj ligjë 7500. Edhe atje ka drekder. Se të gjithë një, me gjithë atë, që nuk ishte erezia e Klodit, do në fales për atë, pa që ishë i qmenur e Klodit, në tha realitetit, do në fales. Që ka ikur e ka rrjedhë, pa mjerë Shqiptria, mjerë me detë, mjerë me ashtu se mje neve s'na ka jetë, se kjo i ka ikur truri, po me gjitha te, ma shumë ditë vinë si ka niko. Të falenderoj, edhe një emision të shkëllqyër, për mu e i djallë shumë i shkëllqyër, edhe Allah të aptat zote. Falenderoj, gjithë mirat, ju përshëndes, ditë mbarëmi, presim të radhës, e kemi? Alo, përshëndetje. Lodi, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, zotëri, mirë sa erdo. Marim nga një shati tjerit, suk një. Po? Kemi në këtë një problematikë për energjinë elektrike, furnizohemi me një gabinë elektrike, dhe më thënë, që ndodhet në krau i lumit, temën, dhe lumit po bëndë punë e vetë, ha, angren toka sa para, dhe më thënë, edhe i ka vajtë gabinës, gabina është në ajer, dhe më thënë, ajë qësë motori, dhe e ke prasysh mbajt me dy shtylla betonik. Ku është kjo, më thuaj pak të sakt të lutem? Suk një. Bashkia Roskovec. Ajo shtyllë tani, lumi, si të pashe më parë, po bëndë të vetëm, ka ngellë në ajer në lumë, edhe për momentin e nësë kemi drita, nuk e ditë do të kemë bjegu në i pajisi ajo, po e shkuputë të ofërën sa po vjetë, po bje poshtë. Kemi bërë anketë në shenë e Roskovecit, kanë arë dhe kanë filmuar për zhvendosin e transmotorit, nuk po mërë në masa. E marë tjerin, po ashtu edhe ata janë, do vinë, nuk kanë ardo. Ka shumë kohë që ndodhë kjo?
Kjo po bën rreth 2 vjet. 2 vjet, a? Morëm, u detyrua morëm me Tiranën, nuk e di dhe ata do lajmërojnë firin, thënë, asgjë. Kjo do jetë, në qofë se ju do të gërin gazetar po, sot, se ne sot e kemi problemin më të matë, imi pa drita. Lajmë, do më thënë, për informacion, Osheja është njëftuar. Po, po të dëgjoj. Dhe kjo do jetë me filmimi që mund të bëni juve, kjo do jetë një lajmë dite, do më thënë. Edhe ju nuk ta defoni si dhe me atë gjendje që ajo është për momentin. Mbi vanesa tona kalon edhe gjashmishi, do të thënë. Po, e kuptoj. Ajo do ta treqin, po thuaj që sot, maksimumi sot, po thuaj që ajo do treqin në shtyllat njëra pas tjetër, se telat do bjen mbi vanesa. E kuptoj. Mund të lëre një numër telefoni që po, ai të pa që se vjen të më kontaktoj. Po pa tjetër, lërin të kërgjia, zotrit, lutem. Faleminderit. Faleminderit dhe ju për telefonatën. Mirpresim të radhës. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje zotëri. Mirëmëngjes. Urime për emisionin. Faleminderit shumë. Mi banon nga Tirana, në zona e freskut. Po. Nëse do ju pyesja, jeni në dieni për këto parkimet e këtyre zonës B, as çfarë mund quhet, zona periferike. Po për çfarë problem, a thoj konkretisht? Për parkimet e makinave, sepse ka shumë probleme. Nuk futet ambulanca, makina policie, dhe fikse. A ka në i djeni, kështu si gazetari që... Po që të më thëndu, djeni... Mund të informacion. Po e mund të angrem si shqetsim që nuk... që janë parkime pa kriterë, po kjo pa tjetër, sigurisht. Zona e freskut. Zona e freskut, rruga për festar. Ka shumë probleme. Ja qofë në ndodhë në i zjarë, duhet të jetë shumë lakë dhe fiksja. Këto gjëra duhet pasionën në televizion, jo të me politikë, me Saliun edhe me Ramën. Në drejtë. Sa duhet në tonë, ne fugare gjithë jetën pa bukë dhe vim, dalim televizor, flasim dhe lëgjërës. Këj emision është për tjetër gjë. Po, pra, po, pa tjetër, edhe unë e them shpesh. Faleminderit shumë. Faleminderit, zotëri shumë. Gjithë mirë ditë mbarë për ju. Mi presim të radhës, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Jam një banor në Valijat. Po? Në Valijat është afër rrugës kryesore, si vetë amë një pejtë o panë. Është një pejtore e fila. Në një gjithë me të vinat të fejtë pejtore i kja kërë ato bedën një një kanalë. Kanali është i hapur dhe përshkori gjithë fshatin e Valijës. Edhe s'merë kush masa për të ndaluarë? Eri sa ishe dimër ishe mirë, ta që gjithë veharë, imaginojë që farë mund të ndodhë të kanalë, që bashkë me ujët e zezë, edhe gjafu i asaj kërëtore, o vje njëre keqë, dhe unë gjithë të kun ishe keqë, nuk mund të kalorë do të ndetë i kërë, dhe po të keshë kundra gafë. Edhe tjetra që kisha përshurë Shqipëri përshurë që Shqipëria të bëjë këta përfajtësusit e ambasadës të ruse për një problem që ndodhin një helvin që ndodhin Britani për në Shqipëri Greku hyri në reparin shara në vrahu një satere nuk është që sa nuk është jasë një përfajsu se nuk o gjithë një në ato konsulatat Shqipëria atere u vranë në prantë 105 veta me anje në shëraket Italisë nuk dëbuan e nuk u shqesua asë Anglija, asë Amerika, asë gjithë. Pse e qoni aqë largë janë vranë për bugje vitet e fundit Shqiptarët sa? Edhe këta, nuk ashtu kurse pra të gjeldi rusë u apiku këtyre edhe o që përfajsusit këta. Do në kërë është një servilizm i politikës që bëjnë. E kuptoj, punë të balë dhe respekt. Falenderit, zotëri, shumë falenderit. Mirë njojë edhe për ju për telefonatën dhe për protagonizmin në emision që ta ndishti vazhdimisht. Përshëndetje, telefonuesi i radhës. Alo. Alo. Përshëndetje, nga telefononin.
Mirë ngjeshi. Unë jam një qytetar nga Instituti i Lartë Bujqësor. Po. Edhe kisha një shqetësim për këtë kompaninë autobuzave. Po. Institutin Zina Traktori edhe Ana Sjeltas. Mhm. Ta merrni, po ta merrni këmbën, vini në mes, si në orën 6, e deri në orën 8-9. Nuk ke ku rri. I këtë mola, ka mola agjensinë e automjetëve, edhe qëfar bëra të thonë të... Në lejmëroni të të ndjerim një... Të ndjerim ato punëtore vetë, më këtë ju që... Shumë, po ato nuk të gjëndisin kompaninë, e këpër që të gjëndisin... Po, po, po. A është katastrofë, katastrofë, katastrofë. Në kuptoj. Pa tjetër, interesohemi edhe për këtë, zotërit, falenderoj shumë për... Telefonatën, do të presim një tjetër në këto moment vetëm pak sekonda në 0423-44-720 dhe 0689-670-24, ora 6:41 minuta në këto moment. Mirë pres telefonuesin e radhës. Alo, përshëndetje. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Lodi. Po, zotëri, mirë se erdhët. Më dëgjoni nga telefoni. Gjithasim nga Athina. Nga Athina, po. Mirë se erdhët, përshëndetje për ju. Ju përshëndes për emisionin. Faleminderit. Do të dëshiroja që gjithë shqiptarët kishin kulturën në horizontin tuaj në Rumë. Faleminderit. Unë kisha shumë për të folë, po ju nuk keni shkopin magjik që të bani në rëshimin. Mhm. Unë do të flas për një fshat të thellë në zonën malore, që vëtë dëmë gjëmë. Po? Kanë ba një investim në rrugën dhe rinqenet dëmë gjënit në fshatin e linjës e Gjergjëtishtës në rrethin e Mirdidhës. Po? Investimi ishte 1 miliard dhe 100 milion në 3 km rrugë. Mm-hmm. Në fakt, me vjen keq, sepse du të kishin, unë është në video një kanvajt sa gazetarë, nuk e kam parasysh se të kujtë medje janë ata gazetarët, po janë të Edi Rames, pa tjetër. Edhe kanë intervistu aty në daljet autostrades, se përfëndoj rruga, u ba një investimi mrekullushëm, gjasme, po në fakt 1 kilometër rrugë, kanë bajnë investim, jo ma shumë. Po? Edhe 2 km tjere janë pa përfundu. Ai 1 km nuk është në mënyrë absolute në standarte, vetëm është si puna asaj vjesës e vesës të jetë në nxjes, asë gjo më të e përsështë. Nërsaj kanë bajnë propagandë pompoze. Me 1 miliard e 100 milion dhe... Ishtë larguar? Ajajaj. Vjen shumë keq në fakt. Uroj që të na telefonin njësëri, zotëri, ishte nga Athina, për fliste për çështjen e një investimi për 3 km rrugë në Dom Gjon, në lindjen, në fshatin e lindjes shkrimtari Gjergj Fishta, dhe për mungesën, në fakt, investimit edhe pse financimi ishte kryer, e ftoj që të bëhë sërish protagonisti emisionit. Në gjithse si, do të mi presim të tjera telefonata. Alo, për shëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si e Allah. Mirë. Këtë nga Tirana jo marë. Po. Ty, që e një investigoni i herë të Frederik Shiroka. Është bëjë palat rrava qerdës nëmër 3, një 12 kate. Ka pasur, e ka dhonë Lullë Basha për 4 kate e gjysë, janë bëjë 13 kate. Unë e shita shpinë aty, pa ta konflikt me ata. Mm-hmm. Pa ta konflikt me kom shqit me gjithë. I kam morë edhe kanalet tjera, po si duket kanalet e tjera kanë morë në rrushvet, edhe nuk e kanë bon, se kanë zjerë këtë qeshtje. Qerdja 3? Të mes rrugës Popo. Në Emfrashri dhe Frederik Shiro, mrapa dhe Frederik Shirokës, për balë mm-hmm. të komedia. E ke palatin 13 kate. Po, po. Ka 4 kate të pakën një ka pale e va. Qoj një herë kamerat këtu, ta shofi edhe Lali Eri, ta shofi edhe
gjithë lalët e tjerë, se këti ne ujtë. Po i kemi morë rrugët të rëbërë për rrimë me ashtetit turpë. Qartë, në kuptoj. Vim këtu, shofim këto për maskara liqe, gjithë të gjenerumë nga policat, nga shëndetësia, këto gjonat e vogla, se si shta para një 3-4 telefonateve dhe a i zotë një, smeremi do të me këta politikanë, këta e në botë zilionera. Po, bro. Zilionera, po sa të keni mundësi ju të medjes, se nuk e di, paska ik zemra popullit shqiptar. Na iku një diktator, Enver Hoxha, na janë bon 180 ashti, gjithë deputetet njësoj janë. Shifni mo një pak popullin, se unë prap jam të ikë për rang dje dhe. Kuptoj, të falenderoj shumë për telefonatë. Shifni herë këtë qeshin që të thashun. Po, pa tjetër, falenderoj shumë për telefonatë, zotë. Në gjithë mirë dhe përjumë, i presim të radhës, alo për shneri. Alo, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, nga telefononi. Unë nga firi telefonoj, kemi folur shpesher bashkë, gjithmonë bashkë. Zotë Klodi, po? Në që se më lejove, duhet të flasë disa gjera. Po? Unë jam i komunitetit qam, se kam të nëjë më për para. Po, po? I bëj një firi ati shpëtimi drizit, mos e dali aty në televizor, edhe të diskutoj atje. Po shpëtimi drizit duhet i mbledhi të gjithë, duhet të ngritë, jo vetëm komunitetin qam. Po edhe të gjithë popullin shqiptar, unë të japë me fakte e me baza çdo gjë. Unë e kam nënën gjallë, është 100 vjeqe. Gjyshi, babaj, gjaxhallar të mi, greku i mori edhe i qoj në eksori, në qo se e këtë gjuar. Po. Më kam vdekur dy kushrinë të partë, babajt atje, në Shion, në Mitilin, afër Mitilinit. Prandaj, shpëtimi drizit do t'i ngrejt në të gjithë vendin për njojen e qështjes, për qështjen e qamris. Jo të dali atje dhe të flasi, po duhet në Tiran të ishte bërë nga të gjitha anët, nga të gjitha rrethet. Më kupton? Po, po, po. Unë e kam në nëngjallë dhe letë vitë, dërgoj gazetar të vitë të diskutoj nëna ime si ka arë nga qamria, se ka arë dhe martuar me dy fëmi nëna ime nga qamria. Unë banoj në fjerë, t'ja për emër, mbi emër, t'a kam dhëmë edhe më përpara për një problem që kam pasur. Po, po, po. Pra ndaj i bëj firë e shtemi drizit a irë muedinit edhe të gjithë në... Më falë që ma që flasë pak i revoltuar, po një urim të veçant i bëj vetëm presidentit të Shqipërisë, Zotit Ilir Meta, i vetëm i burë që ka kërkuar për qështje në qa me ngullmin më të madhë. Unë të kam thëmë për para, jemi të përndjekur nga sistemi kaluar edhe nga kështë sistem sot jemi të përndjekur, po do të dish. Më falë që po flasë shumë i revoltuar. Njo, s'ka problem është. Pra ndaj, këtë thiri e bej për gjithë popullin shqiptar, edhe në veçanti për të gjithë qamët. Të thash e kam nënën gjallë më dërgoj gazetar të vind të mërën komplet të gjitha të dhenat. Po më po, pa tjetër. Të më kuptosh. Të falendroj shumë, zotëri. Të më falish, ma se... Të mos kërkoni falje, s'ka problem, ishit korrekt. Falemdejt. Në gjithat mirë, atë mirë presim të ladhës, alo për shëndetje. Alo, mirë mëgjesi. Mirë mëgjes. Ujë me për emisionin. Falemdejt. Jam nga Boreli. Dhe ka ca vite që materniteti Boreli të bënë të për doktor, dhe tani, kriministi Rama, është mundua që t'i sjellë ka doktor këtu, por ka 3 ditë në rast që unë shkoj aty për të bërë vizita, për të bërë eko, të nuk bëjt do të asë një vizitë. Shkoj sot hajde nesë, shkoj sot hajde nesë. Po si ko të kisha një problem unë me fëmina, diçka, si mund t'jam bëj unë? Po pse ju thonë, shkoj, ka radhë, ka qëfar nuk shkon? Jo, shkoj aty dhe ka radhë të madhë. Normalisht i radha dhe të kryohet në që se... A i doktori që është brenda, mund të mbaj një pacient një orë gjysë brenda, si do të shofë, mund të ketë për shemë, mund të ketë një në të ratë, mund të ketë probleme një grua për shemë. Jo është dëmë e pacientit të mbaj një orë gjysë ati brenda. E kuptoj. Ka shki shumë, falim. Falenderoj shumë, zonjë, edhe të uroj ditë mbarë, mi presim telefonuosin e radhës, alo, për shëndetje. Alo, për shëndetje. Më dëgjonë? Po të dëgjoj. Përshëndetje dhe urime për emisionin. Falinderit, nga telefononi ju? Nga Tirana, nga rruga Komuna Parisit. Po.
Kisha dy probleme, njëri është tepër serioz. Po? Se në tjetërin një një ambientuar kemi 13 jetë, edhe konkretisht janë to. U bënë qapunine dhe një rrethë rrëtullim për makinat, si duke bashka muaj të tërë për të përfunduar dhe njërzit janë si petë ku të kalojnë. U lutëm shumë të japin drejtim dhe jo entusiasmin ditë e para pasaj shkonë në zero. Dhe shumë, shumë serios. Dhe me njarjet që pëndovin, kalojnë për një shkolla që moshatare tjere dhe zinë ku kalojnë. Kuptoj. Problemi dytë është një grop perash që është njëtën me një palat shumë katësh. Asë jetë e drejtim që të ndërtojt, asë që të ndullet. A ty të Komuna e Parisit? Po, në të një gjenë mund, ku është rrëtullimi dhe ajo. U filluam njërë bukur me qapunime që thamë se po marim frym, po si duke të da që ajo vrulli edhe është me bensuar punime për dyja problemet. Aji asaj kropës është skandal, është një pislëk i makë të merë, nuk e di se si nuk u bjën së këtyre të shëndetësis të shëndetit publik. Kuptoj. Dhe fundit, po? Mosu ashu shumë nga një vreke që u bën fillim. Ju Far. Keni pak një mikën serios dhe i prerë, dhe jo stjarimin e njërëzë. Sa për atë unë jam tepër i kënaqur sepse unë ndjehë çdo ditë. Nuk më kompleksojmë fare, dhe më thënë, ne pra shkosa. Jo, pak, unë ndjehë që pak... Ishte jo i drejt. Jo, e kam këtu fjallën dhe më thonë, që ne për aqkosa kemi marë për si për që ta bëjmë këtë punë, e marë parësysh dhe fjallët e mira dhe fjallët e këshia, kështu që nuk është se do... Unë në mundje dhe gjej këtë nëjësi që drejtonim në te për kompetencë. Se cili ka prirjet e veta, ka... Po, vlerësimin e vetë. Kështu që nuk na shqetëson kjo. Madje na bëjnë dhe më mirë ndonjëherë, sepse ndoshta edhe teprojmë, shohim dhe gabimet e vetja, por gjithsesi. Me besimin që ato dy probleme, sidomos ato të rreth rrotullimit, se ajo vajti 13 ditë. Ajo grupi ai bin fejdis në urdhë. Patjetër i shohim me prioritet. Faleminderit shumë. Në gjithë mirë ditë mbar. Mirpresim telefonat e radhës. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urimin për emision rishon. Falinderit. Lodi, jam nga Durrësi. Po? Kam marrë herë tjetër në telefon para e 3 javësh. Jam një invalid që ka kap auditi dhe më bën dalesër ke kempi. Më lidhët në gazetare, më morin telefon para 2 javësh. Po? Dhe tani nuk e hap telefonit, e sharova dhe më tha do të kryesh bordin drejturës. Vetëm kaq, ashtu dhe s'kam informacion tjetër. Tani, po vjena fati në korrik, unë mbyll gjithë likuidimet. Kam 200 sa lek për pagu. Çdo muaj nga 35.000 plus 10 më kanë ulur nga paga. Kur ju telefonoi gazetari? Jo. Kur ju ka telefonuar kolega? Po ka 2 javë që më ka telefonuar, jam emisionit sa bum tha, edhe mbasi e sherova për gjithë problemin tim, pa? Më tha që do pyes bordin, edhe kaq. E marrën telefon, nuk më hap telefonin. I nisa mesazh, nuk më kthe përgjigje, nuk e di tani. Un kam shumë nga telefoni, në fakt dhe biseta që bëjmë me kolegët, por po ashtu lereni edhe një numër e telefoni që t'ja kujtoj kolegës. A lereni numër e telefoni? Po lereni, s'ka problem. Po. Ke ju po kështë dhe arija? Kutë doni? Mire, po, 069. Po. 232. Po. 86, 86. Oto jasht, oto jasht. Po, po. Okej, flasu në gazetarë. Se po më vjena fati, dhe një korrikë, unë i mbjus gjithë kujtimet. Kuptova. Mirë zotri, faleminderit. Faleminderit edhe për ju. Gjithat mirat. Mirpresim telefonuesin e radhës. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Klas nga Dëmreja. Po. Më shabin që stia. Mm. Jam i prim, kam qoni klas 5 aty në shkollën e Jashar Dungën Kaja. Po. Pa nuk e di se sa bon një, ma ishe drejtori i shkollës aty kriminili keqe i. Lerës në mësimi nuk bojnë atë aty. Lerës në mësus nuk t'in fari e brena e aty. Ti vete bo një serime aty e të mëllë dërën dhe rrës drejtori i shkollës. Po pëse qëfar ka drejtori i shkollës? Po se sa ka, po se di se sa ka, ti vete për ceruet i të nëzirë rrës. Ka e kanë qëtë të shkollën, pikë funin dhe kanë qëtë të shkollën.
Vera se ata mësusi e se nuk bojmë si në fari e. Rinë brena ju me në klasa ty. Nuk kapin fare smit në dorë. Po. Po pa qemë, hajde bënë ne i vizit se shkollë së kajnë po, po se kanë që bëtë turp ta. Ku është kjo në kajnë, në? Po në kajnë, shkollë e shardua në kajnë. Jashar, si? Jashar dura në kajnë. Jashar dura. Jashar dunga. Dunga. Po. Po s'ka gjithë e më. Dritori ishë në smit sula. Okej. Okay. Po po qep, hajde në va, vini do në se shkonë shikon e dulere, sa të mësu se i qërin jenë ma për klubët i në për rrugë në të infarë mësime dhe dritori fare. Po pra po. Êshtë mija klasë 5 nuk disa bën një një dhe, që bërë që. Në mendoni se kanë faj mësuesit dhe shkolla? Mësuesit dhe dritori pari. Okej. Okay. Dhe dritori e hapsy të tyre. E kuptoj. Mirë zotri, falenderit shumë. Jemë dërur. Gjithashtu edhe ju, mirë presim të radhës, alo për shëndetje. Mëngjesi. Mëngjes, zotri, nga telefononi. Unë telefonoj nga Durrësi. Në keni ndonjë televizor ose radio afër, lutem se interferon shumë. Ah, okay. Jo, nuk kam gjë kom ndodhur zer fare s'ka problem. Kemi interferencë për gjithsesi. Unë kam drejtë edhe disa herë disa për këto pasime që po bëhen nëpër këto trotuare. Po. Mi po bëhen disa seleksime kështu domethënë, disa i lejnë aty ku kanë miqë ku ashtu. Disa i kështu, edhe duhani ashtu u vendos një herë shumë mirë, unë në për lokalë nuk pije duhan, të është i pëtë shkosh, në përgjithësi lokalet pijen. Mm-hmm. E kam për tuk e lokali, jo është një lokal atyre, boj një baronës. Mirë po është zonë trotuari edhe me ndërtim, ka boj një metër ndërtim në trotuar me, po e ka zonë të shi edhe me vazo, me karike, me podru, e ka shtru edhe me drasa edhe kur të kalon aty pëtë sem, në përplas, një ditë më rrasi së rrasisi gati sa su nga trova me kamarjeri. Nuk shëfën sa mu sa gajdoj. Unë përheqëm të trotuarë, trotuarë ishë një metrë metr i gjonë dhe haqët mushtitë aty se levizin kamarjerit. Edhe kështë që atë e ke lejnë në Durrës, kurse tjerti kam, disa i kanë bëhë, shu kanë... E një gjithë diqka që këtu në Durrës bëhën ca parkinje. Parkinjet i manin lekë për vete, për shemë ke palati sportit, bëhët baterdia. Po të themun 24 orë 200.000 lek marin, i marin gjithë ato që i ka fut gjithë njërës e vetë, farefisin e vetë, misht e vetë. Mm-hmm. Jëmë disa 5-6 persona këtu në Durrës, s'kan lonë qënë teze, gosë teze, teze pa i fut në punë, edhe me i familje ka 5-6 vetë i këtë punë e bonë vëngjur shdako. Okay. Edhe kështu që unë po të them, jem shumë i revoltum për qeshin e Durrësit, që Durrës nuk po bëhet asnjë lloj pune. Kishte diçka për atë rrugën e kombit. Po sepse jemi në minutë, jemi për publicitet, lutem. Po jo taksa ashtu siç e ka vendosur Edi Rama. Ajo taksë duhet ulet. Okej. Okay. Të falenderoj shumë shumë sepse jemi në limitet e kohës televizive. Publicitet kthehemi pas pak, mos u largoni. Drejt për së drejti, në vim programit Ora juaj për ditën e sotme, 7 ora në këto momente do të kemi kohë edhe 30 minuta në dispozicion për të pritur të tjera telefonata. Presim të radhës, alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, zotri. Mirëmëngjes, zotri. Kam marrë një dyerë. Po. Unë them mendimin tim përsëri që ju jeni televizioni mirë serioz i këtij vendi dhe pres nga ju, lusë edhe ne do të kontribuojmë që disa probleme që ka të shumë të janë të zgjidhim. Unë kam marrë edhe tjera për punë në vajzës të punë e borsës. Po pra, tani, e di, ju ka marrë gazetarit tani... Po, dje e mora unë gazetarën. Shumë mirë, super. Mora unë gazetarën të ajo më thaj që në gjose vajza ka... E di, jam shumë në djeni. Të... Nuk e përbillajnë, ta. E si, Klodi, po. Regioni juaj për mua eshtë në seriozi dheri tani dhe këtë vendet ta bëjmë ne bashkë me ju gazetarën, sidomos me televizionin juaj. Mm-hmm. Vetingu është veting dhe duhet të bëhet. Ky vend do të jetë përpara. Tani, unë e vajzës, ajo vërtet ka frikë. Jetojmë në këtë vend që dihet më të ndodhë. Po, edhe unë e kuptoj. Tani, si do të bëjmë punën e bursës, për juve presh diçka që të më zgjidhet. Unë jam dakord që japë emrin tim, ta ndjek punën deri ku dhe ku të vej puna, që të zgjidhet. Tani, abri prilli, bursa s'ka marrë akoma. Shoqja, edhe me dhomë që ri ka një shoqja, në 6 veta, 2 ju është për bursa. Lere pas taj që... 2 i kanë marrë, e? 2 i kanë marrë, thatë? Jo,
dy që nuk i kanë marrë. A, dy nuk i kanë marrë. Në Dhomë janë dy, janë janë për bursat. Tani, flasim për tërë shkollën, tash i fakultetin e shkollës e labë në Elbasan, që mund të dhehet? Si mund të azirin, zoti Klodi, këtë problem tani? Unë jam në një moment kutoj me, kutoj që nuk e ndimboj do të të mirë. Kur kontaktuat me gazetare, ndje? Po, djebre mora, gazetaren e pare mora prabe, me tha, mere për si Klodin se unë nuk pështë doli e mbiqu, përsa unë nuk e ndjek dhe lajmin. Mira, të drejt ka. Po, vajza, me gjithë shoqet, kanë frikë. Kanë frikë. E kuptoj, kuptoj. Ben Klodin njët një mendim, dhe jam në një pozicion ajtë vështirë, sidomos për dojnë për fëmijë. Po, pa tjetër. 4 fëmijë, të 4 shkollë, mendim ekonomike, banoj në një lomë, në një koridor, se nuk be do të shpi për punë me fëmijëve, Po roptohem nga do për këta fëmijë, por nuk e përballoj dot zoti Klodi. E kuptoj, kuptoj dot. Do të besoj se gjithë kemi qenë studentë. Një mendim, një mënyrë zgjidhje tani. Po ç'të them? Ja ju pres. Okej, okej, ja do flas prapë me kolegen. Kush ishte nga gazetarët? Më kë keni thënë? Nuk e di, si emër se di, po telefoni më ka dhënë. Ajo bravo i qoftë, tash interesuar. Po më than, nuk e bëj dot zgjidhjen, sa po më dha emrin vajza. Dhe që ato kanë frikë, më më thëtë, ba, bi, sa, bo, bë, në gjallose, iqë, më një tale e shkollën. E guptoj. Vazdojnë, si që janë, si që vazdojnë këtë vend, presionën, vend, po, nga po. Tojnë mënyrat. E dim. Që më se zgjatë që... Po mirë, do flasë, edhe të shojmë, që mund të bëjmë edhe pa prishur më shumë punë. Sekretaria ju ka thënë Klodi, që eshte në Ministri të Arsimit, atje do të zgjidhet. Ta një ministrasim okay. Qarë bënë. Mendim ekonomike, me të gjitha, banojnë në një dhome koridor, dhe të rojmë Klodi, do të të marrë që nga do ikë në Greqi, qarë bënë, nga e keqa do ikë. Do ikë. Do ikë që jemi pa punë. Unë janë 60 vjeqë. Do ikë Greqi, nuk e di, bra, ande punë s'ka, qëri, jo se zemë, për s'ka punë. Dhe, po. Këtu po, edhe ande është në bjudër keqë. Me dokumenta jam me tëra, nuk u ka beklot, i s'keni nga mbajnë. E di, e di, e qartë. Tani presi nga ju, mundësisht. Okej, më shpresojnë bëjmë diçka, do interesoj maksimalisht për këtë më beson. Telefonin, e ti dhe në pashu të jabë dhe emrin qim, të plotë të tëra. Pa merak, s'ka gjë se ju kontaktojmë ne, mos u shqetësoni. Faleminderit shumë, urime dhe mbarësi. Përshëndes, gjithë mirë, mirë presim të radhës, alo përshëndetje. Alo, mirëmëngjes, nga telefononi. Jam një qytetare nga Korça. Po. Me e shprishu shtëpia, kam 3 vjetë. Pse? Dhe nuk më ka mësuar. Nga se ju prish shtëpia? E zuri plani. Dakor, jemi dhe neve se për regullimin e qytetit, po mua nuk më ka shpronsuar. Kam 3 vjetë, jam e smurë, vete në bashkit, edhe më gënjeni, jo sot po nesër, jo andej po këte, a më sildin vetëm vërdalë. Ju lutem po ashtu, pa marrë dhe njërë tjetër më ndimoni, se jam e smurë, do të bëjmë operime dhe nuk kam leka. Me dokumente? Kam 3 muaj që po vi vërdal dhe nuk ashtu do. Me dokumente të regullta e kishit? Po, me dokumenta të regullta, me të tëra, me certifikat, me të tëra. Edhe sa... E kishen pronsin që... E kuptoj, sa ko... Edhe më gjyë që ne fituam ato të tëra. E keni fituar, super. Sa ko ju kanë thonë në fillim për dëmë shpërblimi? Ju lanë një afat apo jo? Po, vetëm 25 metro më kanë shlyë, 75 metro jo. Pra edhe 75 metra i keni në dokumente, da? E i kemi në dokument me certifikatë me të tëra dhe vemi ati në asilin vërdalë, jo sot, po nesër, vratë. Lutin pashtu, dërgot sa gazetarë të më ndimojnë, që jam e së murë dhe të bëjmë operim. Oke, po në alerë një numër kontakti të këvajza e regjisa dhe t'ju kontaktojmë pas emisionit. Mirë, shumë falim dirë, t'ja e ule una. Po, mosë... Apo ta japë ty? Po jo, s'ka problem, më mirë lërëni të këvajza e regjisa. Mosë mbyllë të telefonit. Mirë, në regullë, mi presim të radhës. Alo, përshëndetje, e kemi? Është larguar. Në regullë, vëlla, më tha nga Korça, si nga Vlora. 04-2344-720 dhe 069-670-24, dy numrat e telefonit, kemi dhe pak minuta në dispozicion për të qëndruar drejt për së drejti në komunikim me qytetarët në hapsirën televizive dedikuar vetëm për ta, për probleme shqetësime dhe mendimet që ata kanë dhe për cilin çdo ditë nga e hëna në të shtunë. Përshëndetje telefonata. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Alo. Ule pak zërin e televizorit, lutem, sepse dëgjohet më nga dalë. Po. Alo. Po tani. Mi mjes njërë. Përshëndetje, zotëri. Urime për emisionin. Faleminderit. Jam i qytetar nga Berati. Po. Të më falëse,
shikoj këtu, domethënë në YouTube si quhet kjo. Po. Thot Britania e Madhe thot, më falë se domosë hallet tona smarohen, po këtë që pashuna thot që do t'i sekuestrojnë domethënë Floridin e Ilirmetës, domethënë që paska vjedhur domethënë Ilirmeta, si sot atje po shikojnë atje, po të them nuk po shtojnë si presje. Më kupton? Çuditem domethënë që gjithë ky Flori dhe i nxjerr dhe me pamje domethënë ato rafte ku kanë qenë domethënë në kraba, nuk e di ato lingotat e verdha që edhe kot bëjnë këta qeveritar që kemi neve që po mua populli po i bën këtë, po i bën këtë, po i bën këtë. Edhe këtej kanë shikuar veten e tyre që të thonë domethënë kanë parë 2-3 herë këtë domethënë në internet që Britania e Madhe e thot do të sekuestrojnë Floridin e Ilirmetës. Edhe pasuritë e ish kryeministit familjes Berisha thot. Çka ka bërë kjo prokurori dhe i di edhe pse skandal dhe i di edhe a do bëhen to Klodi të më falësh e? A do zbatojnë këto rregulla që të gjej një, domethënë një prehë të saktë ky popull që po vuan se taksa për popullin, taksa për popullin, taksa për popullin. Ma vjen keq, më të më falësh Klodi, po që kur e thot dhe internet shot thot shumë gjëra dia të tjera, po nuk më takon ti them unë apo për këtë të Floridit, edhe për këto që paska marr pasuria dhe familja Berishu ku në Dhëlmije, ku në Vlore, ku në Lalme, ku në çdo vend. Që thot atje që ai erdhi, domethënë nuk kesh domethënë nuk e ka prerë hartën nga ndonjë familje pasur, po ka qenë si gjithë të tjerë ku ka ardhur, domethënë ku ka ardhur nga Tropoja thot. Edhe ku i gjetë gjithë të pasuri. Qartë. Të më falët, ka kisha edhe urime për emisionin. Faleminderit. Mirë dëgjoshëm, mirë presim të radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët, nga telefononi. Ka Tirana, jemi dëgjues i rregullt, ju përshëndes për emisionin. Faleminderit. Dhe është një emision më i mirë nga të gjithë televizorët e tjerë. Faleminderit. Për arsye se ju mendoni për popullin, edhe është e sigurt kjo se e shikojmë ne çdo ditë këtë emision edhe nuk kisha diçka. Po. Nga ura institutit deri në institut me tërtuarë si na e kanë lënë për ne kalimtarët, unë jemi valit e kam thame dhe e tjere, ne nuk kalojmë dot për e shu, ata jënë halëgji, nuk për thajmë unë. Po ne sidomos, ne invalidët, nuk jasimi për detyrë, të përplasim me rëpë, të prezantrojmë me rëpë. Nga ne, njësë unë jemi invalid i shetë, ka invalid tjetër që është me nga vun, nga sistemet nervore, diçka, një fjallë, është diçka, se policia bashkiake për menimin tem në është zera dhe i merë paret nga taksat tona me sa dijun. Edhe shtu është prandaj i lutën bashkijës si bëj një thirrje nga emisioni juaj, i lutën bashkijës bashkiake Tiranë që mos i marrë atë rrok kot, po të shkoj jo vetëm për një moment, po të ketë një kontrol të rrepët dhe aty më shofim as një person që rrugën, si për është të kemi rrugë tjetër, nuk e bëjnë problem. Po ne vetëm me dalë gjatë me nështu makinët. Me gjallë dhe uroj një emision të marë, dhe një jetë të gjatë, dhe falimderit dhe respektin, shumë respektin. Ju falimderit shumë për telefonatën dhe që në ndishti, mirë presim të radhës, alo për shëndetje. U lërin pak zërën e televizorit, ju lutam. Përshëndetje, Klodi. Nga Kuçova flasim. Kam një zëj nga Kuçova. Po. Dua të flasë dy gjera, Klodi. Po. Jemi bure grua të dy papun, në moshën 60 vjeçare. Kemi aplikuar për ndihmë ekonomike. Dhe na thonë... Shaguar. Ok, eftojmë zonjën nga Kuçova të bëhet sërish protagonist e emisionit, ka rënë linja. Përshëndesim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo. Ndoshta. Alo. Uleni pak zërin e televizorit, zotërit, që të komunikojmë normalisht. Lutem. Alo. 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 Po, zotëri, ule pak zërin e televizorit, lutem. Që më t'isë? Alo. Po, mos si thua e vetes, alo, t'lutem. Alo.
Do ta uli zërin, zotria, për ndërpresim, të lutem, se nuk kemi shumë kohë. Alo. Po, përshëndetje, zotri. Përshëndetje. Nga telefononi? Telefonoj nga Durrësi, këto nga sektori Plepave. Po. Ne kemi një problem shtinë e shqetson. Ne vim për me hypë në Plepa, në olim ke ure Dajloni, është një qarkullim shumë i fështirë, nuk ka një bigalim. Edhe aty po nalëshën rrugë për kalysh ke ure Dajlonit, ura është për trenin, jo për komësorët. Nalë aty i karbëronin dhe të të presë, aty bërë aksiden e tush për ditë. Aty nuk ka asë bigalim, asë sinafor. Dhe këte shqetsim mja bërë bashkis, shko atje nuk të apin asë le përgjigje. Dhe a mund të animonim këtë punë, me më qenim. Pa tjetër e shojim. Aty ke karbroni, për me galun kraj tjetër, jenë dy rrugët kresore, he hy e dale, e Durrësit nuk ka kalim për kamësor. Ato shdo ditë për plasin, i bje policia, për plasin njerëzit, shqetsim, mas shqetsimi. Aty kanë aksidentë në rrugë, kanë vdek, edhe së merë kush për njësi. E qartë. Po patjetër. Mund tani mori për këtë? Patjetër. Me vështirësim, po patjetër. Patjetër, patjetër. Faleminderit. Faleminderit edhe ju për telefonatën. Mirë dëgjofshim, ju presim të radhës. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Nga telefononi? Nga Selenica. Nga edhe njëherë lutem, nuk ju dëgjova. Nga Selenica e Vlorës. Po. Ju vetë paraqis këtë ankesë? Si, nuk ju kuptoj. Juve se po i drejtojmë Klodit unë. Po, po, bashkë jemi, bashkë, drejt për drejt. Bashkë. Po. Kam një shqesim këtu për punë e shpive kam sot e 10 vjetë. Po, çfarë shqesimi? Kam vajtu në shdo zyrë në Vlorë, të zyre u i sjevë, si të në Vlorë, erdhen këtu inxinjerat, edhe vajtë e paraqitës në bashki, po ishte Ilia Seferi atere vajten edhe e bën procesin edhe bashkia tha nuk kam më sqarë shtëpia nga tubo që sqarë tre erë dhe e kam filmuar edhe nuk më zgjidhur asë një problem. Nga ujësiosi që erë në dy inxinjera tre veta nga Vlora edhe ngellin e eshtje puna ime, u bë procesi dhe ngellin e eshtje. Jam bajtu, jam paraqitur, kush ka ardhur në socialistë, pse s'ta bëri ata që ishin, erdi ky prapë demokratë, pse s'ta kanë bërë ata, edhe puna ime është varitur sot e 10 vjetë. Edhe kam dhe problemin e rrugës. Kam rrugë, nuk kam ku t'kaloj, nuk më vjen makina. Për 2 metro... Këtë hapet me gjitonin këtu nuk më hap kanë vajtur dhe nuk hapet. Kam sot e 3 vjetë ngella në derë të bashkise nuk po më zgjidhet. Asë një halë, ngella pa rrugë. Më ra, sot e 3 vjetë ju bëtë dëmë i masë në Selenicë, më ka rënë rruga dhe kanë vajtur dhe nuk kanë fondë. Kanë adhu e kanë matur 3 erë, do të bëjmë, për së fundi më thanë që nuk ka fondë bashkia. Mund të më zgjidhni? Nga Selenica, thatë ju? Po. Si e keni emrin? Vitori. Kjo kur ishe bashkëshorti, e kam sqaruar punë e shpive, po kjo ka 3 vjetë që më ka rënë rruga dhe nuk kam rrugë, nuk më lëku më shjetë, më vje, kisha rrugën e zurje, kam bjevë vinë. Në konimonizmi, bashkia më la rrugën këte. Ka komëshi dhe nuk ngrien, po t'ishit 2-3 vete më nëne mund t'a bënim rrugën, erdhën e matën dhe nuk e kanë lënë eshtje. Si mund të, si ku të vete, nga të më drejtoni. Mirë, lëni numër kontaktit e kë vajzë e regjisë, zonjë të lutem. Si? Numërin tuaj të telefonit, do t'a lini të kë vajzë e regjisë, mos e mbyllit të lëve, e mbani më të numërin tuaj. Oke, e kemi tjetëra. Oke. Ndo shta nuk e di, pra ndaj, më s'ka ndi familjarë. Alo, përshëndetje telefonata? Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Nga telefononi? Nga Saranda jam i Kakonis Poli. Po.
Kam marrë herë tjera, por kam vizetuar kur ishte ai Fatriku edhe... Edhe t'i zgjidhin qa probleme tha, po nuk zgjidha do t'i zgjidhe me të. Qfar kishit? Nuk zgjidhe, sepse? Tani... Qfar probleme t'i geni? Nuk plas ka një fshat këtu të koni spolit. Mhm. Qfar probleme t'i geni? Edhe në vitin 90, na uzu topa me një liqen, pse u bëj një liqen. Më dëgjon? Të dëgjoj. E, ashtu dhe. Edhe këtë tokë tani që në zhuj liqeni këtu, na e kanë dënë afer Sarandës ku derdhet Bistrica në detë. Po? Kemi 83 hektar tokë që në kanë dënë që në zhuj liqeni këtu. Edhe, neve ne ka jo tokë, asë kemi vatur e asë do vemi dotë. Se kemi, që ka shati këtu të veshati e, është 65 km ose 70 tu ajtik nga Saranda dhe të vesh punosh në Gjirokastër në toka. Po, kur në dhanë tokën, në dhanë vënd edhe për shatin. Të bëhet atë afër tokës. Më dëgjoj? Të dëgjoj, zotëri, të dëgjoj. Edhe që ka në ndjeta, që kur ish nanua, u blokë që dhe rria mori vendim në dha tokën atje, po në e ka dhe në përdorim atë tokë. Në dha edhe vëndin e fshatit. Vame dhe në vëndi fshatit, e matë me topografa vëndet e shpive atje, vume dhe skrepat, gërmuan bëm sheshimet, po të marrishim me satare, kam paguar njerëzit që ka 12 deri në 4-5 milion lek që bëheshin ato, po të marrishim me satare i bje... Shumë histori e gjatë. Zotëri, ju kontaktojmë ne pas emisioni që na i sjaroni më konkretisht, sepse është shumë e gjatë dhe nuk kemi shumë kohë, ju kërkoj ndjesë që duhet të ndërpresim. Për të mirë pritur telefonatën e radhës në këto me dhe ju kontaktojmë ne pa merak. Mirë presim, alo, përshëndetje. Alo, e kemi? Përshëndetje. Përshëndetje, nga telefononi? Nga Fresku. Po. Jam një familje agim, Gjangolli, kam 4 vjetë këtu në që rri këtu të Fresku, edhe gatuaj me gaz, edhe më vinë korendi 60-70, kam 4 vjetë nuk gjej zgjidhje. Kam folër dhe me shokun tuaj aty, edhe prap. A keni folë të oshoja? Po, nuk e rrug zgjidhja tja. Si nuk e rrug zgjidhja? Qa do më thonë, ju më pretendoni që nuk konsumoni aq energji sa paguani? Jo, se unë gatuaj me gas, asë fshet me korent, asë e kur asë gjë pregjeja një dushë dhe një lavatrice. Dy veta, burre grua, burri të ditën hikën unë në shpi. Jemi pa punë. Po mi nuk jeni ankuar të osheja? Jemi ankuar, e kam bërë kërkese, kan ardhë dhe kan shikuar e prapë ata vasë, aja vasë vazhdonë. Qëfar ju kanë thënë? E, sati është në regullë, sati nga tëra, sati që janë këtu, sati imë në këtë palatë, hikën më shumë, si ta themë. Diqme. Ok, mirë, lërin nëmër kontaktit, ju kontaktoj pas emisionit. Lërin të këtë regjia, ok? Mirë. Falem dhe erit gjithë mirë, atë mi presin të radhës. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Jam nga Kosova, Luiziana Hoxha. Po? Problemi me është këshon. Kemi qenë studentat e parë, në 1990, edhe njemi matruan, jemi kemi qenë në punë, tani këtu fillon problemi. Unë isha në fabrikën e plurit ladës në Kosovë. Ajo fabrikë nuk i prishte puna s'kuj, se pëse atë u sheshin 300 familje. E po të prishet fabrika, bure grua me 4 fëmijë të flakemi në rrugë, si plera, unë nuk kam parë. Hajde një qeveri, asë njeri nuk vëri do që të ngrieshe kjo fabrikë. Se kjo është këshu fabrikë që në eficient pune, që prodhon milva, testenë, shambo.
iku ky problem. Po problemi më i rëndësishëm në jetik është se në 90-ën na dalin pronatat e shtëpive. Ku ishin ta pronat 30 vjet gjumë ç'është kjo? Të vi demokracia, të lej pa bukë, të mali dhe shtëpi, edhe të rrimë rrugëve, unë nuk kam parë. Të gjithë, të më falë dhe këtë emocione, të gjithë jam bërë me shtëpi. Në hajtë një qeveri, mali shtëpi kujdo qefi, të them simpatizantëve të tyre. Kusha e shtëpia, që në 1936, ka qenë kazenë Makuajshë dhe eri monizmi, futet vjera ime në 24, një në buri ima tje. Edhe nuk ka marrë akoma çështja, ku të gjithë janë me shtëpi. Ne jemi shqiptarë, more, nuk kemi gjatrin. Ku do flem ne, more? Ja, ne vetëm 30 vjet bëm si bëm, po fëmija im, që kam i djalë tre vajza, ku do flej? Të gjithë u privatizuan, në për gazeta falen shtëpit, në për gazeta kompensohen shtëpit, pronat. Kjo çështja ime. Edhe sa do orojnë, 30 vjetë tutë bore, ta marrë është gjithë bota, sa zbuku. Po, si ka mundësi që shtëpitë, ona për 30 vjetë nuk dhe ligjin. Ona jetë, o ta jetë. Qështë kjo? Qështë kjo? 30 vjetë, e sa do orojnë ne? Ore të vdallin dhe të orojnjuzi më ndimoni o të lutën. Të gjithë u bërë me shpime ka të ndi, ku se ne as buku, as drita, as ujpa punë. Ta marrë me shëgjizit, të gjithë dalin televizion privatizojnë ku se ne. Qa jemi ne, more? Qa jemi? Kapshë? Në Strasburg dhe gjithë avokatët janë në këshuqat të më falë, co. Ne ves kemi asin gjekit dhe mërëjmë të qështje tona, nuk kemi lek, more, kupton? Po, kuptoj. Ta një si të vihalim, të lutë, më ndimon edhe mua, se jam i qytetare, nderuar, e 4 fëmi, ju kam në shkollë, i kam në shkollë akademike, në Tiran, po deshe pjusin kush është Luiziana Oca. I kam fëmijë edukat, nuk i kam fëmijë kështu. Dua që kjo shtëpia të marrë fund, njëri për gjithmonë. Nuk kam më pritje këtu. Na lëni një numër kontakti, zonjë të ju lidh me gazetaren pas emisionit. Lëreni tek vajza e regjisë, po mos e mbylli telefonin, ë? Po, ju faleminderit që më dhe ma mundësia. Pas 30 vjetësh që jam edhe unë shqiptare. Që kërkojmë të drejta tona. Shpresojmë që të zgjidhet problematika juaj dhe mendimin ton. Faleminderit, miru dëgjofshim, i presim të radhës. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nga Maltia Krye që flasim. Po. Mund të flas pak për atë taksën e rrugës Kombit? Po, patjetër, flisni për çfarë doni, pa ofenduar njerëz. Para të javë 4-5 ditë ishën Turqi nga Bullgaria. Po. Kam qenë edhe nga para sa muaj, më bëj hap me shkuat ndej, edhe nga Greqia, edhe nga anë tjetër. 1.5 euro e ka Maqedonia. 5 euro e kishte Bullgaria. Po e kishte për 7 ditë, për një javë, i cel hyrë i dalje. Po të lëgurisësh, më bas të hyrë i bet 2.5. Përse kur të vishë nuk e nevojë më të presësh. Dakor? Ta mbollë e ka 1.6, 1.5 euro. Selenigo ka 1.5 euro. Asë është të 170 km, bile së është të përfëndu me rrugë e kësë 1.5 euro. Edhe të shetë në nëmësërë i biljetat që jenë me avion. Maqedonia, Stambullin e ka 25 euro, Tirana e ka 160. Barcelonën e ka 35 euro, Tirana e ka 360 euro. Qa botë shukur burita, qa botë, sa të kalesh kupirë, jenë gjitha me setë marbu. Qenë të tarifa shukur. Kua është rinje shqiptare, mora vetëm për rrugën e Kombit, i lutëm rinje shqiptare, të në gjitën nëse dhe në rrugën e Kombit të protestën, të është tërpë. Êshtë një tërpësi e madhe. Është puna se nuk rrezohet qeveria, nuk është puna për rrezuar qeverinë, por është diçka që duhet ta bëjë një shqiptar se po flet gjop. Është për gota si vektor që ne të vinë me një gjë natyrore. E qartë, faleminderit shumë për telefonatën zotrin. Ju ngjofshim presim të radhës ndoshta të fundit. Kemi? E ula. E ulët, bravo. Alo, përshëndetje, nga telefononi. Përshëndetje. Si jeni zoti Klodi? Mirë. Mirë. Jemi në Agjinë e Elbasanit, fisi Binjaku. Po. Ne kemi një tokë, jo kemi tokë, për kemi shpia dhe kemi tokë për qak shpisë. Po. Qynë në së dyshin, dhe... Mos më të gjoni nga televizorit, lutem. U lezër një televizorit. Qënë zysor, qynë në së dyshin. Qykur për i sistemi, sepse në takon tokë, kemi tonën. Po. Jemi në proces zysor, ta jemi një gjukat lartë, ka vazhdu një kalvjar, a i gjatë, e kemi fitur në shkallë parë, në ka dhënë komisioni këthimit pronë në Elbasanë.
ka Walter Vistepa ka rëzu komisionin Elbasani dhe e ka marrë 10 dhe ja e ka rëzu këtë vendim. Komisionit, këtëmi të prodhë Elbasani e ka rëzu Elbistepa. Pastaj, një qujtur, Luan Dusha, që sot është deputeti kuvendit popullor, ka qenë drejtori pyjores, ka dhënë toka me qera. Dërmjet tyre ka dhënë një, ka dhënë një herë, 2010 një tokë me qëraj nga toka jonë firmën Karami, tyre grupit Elbasanit. Po. Ata e surën e deshta mjeli, ne nuk e lamë, bënë në dërtjes në jashem. Në mori policia, gjukë përgoria dhe u tërhojnë. Ta një ata, ne i hudhë një gjukatë Durësit për të prishka kontratë. Në kontratë me Durësit, ne e fituam qeshtjen dhe u rëzun të dyja këto. Këto kontrata qëraje, Eloni ka bërë i kontrat me datë 14/8/2014 ka qenë deputeti kuvendit popullor. Okay. Të kundra liqme, pa liqme. Pra, vjedhje spektakolare, unë kam gjuhë këto vjedhje, por nuk kam dash të lafos shumë. Tani jëm gati të japë intervist kudo. Qartë. Pra, kemi një vjedhje këte për spektakolare. Aty në gjukat, jëm tani në apel, presë vendimin me datë 5, me gjatë tonë nuk themi, nuk nërhim pun të gjukat, presim. Qofim që në bojnë ato zotë një. Po pra. Po shof që diqka është shumë e keqe. Se kjo grupi Elbasan, atje bashkia Elbasan i bi një jurist. A juristi që vjen atje më rënë bashkin, kur ka qenë toka pyjore. Në ligjin 8.318. Okay. Për ta mbyllur sepse jemi shumë vonë. Në ligjin 13 thotë që drejtori shërbimi pyjore, drejtori shërbimi, nuk jep toka me qera. Por, unë të shatë deklaroj që kjo person po, për ta mbyllur. Ka marrë toka me qera në Elbasan. E kam jelë u dhënjë, kam jelë shek, e tuk e uadhon njerëzë, në kundushtim me ligjin, ashtu si ka nofë anë e na jugu, ka nofë në gjinër okay. të Elbasanit. Do të mbetemi në kontakt, zëtëri, sepse jemi në fund edhe të kësaj hapsire dhe të dikuar telefonatove mbi qytetarët, publicitet kthehemi vetëm pas pak me pasqyrën e shtypit. Në pjesën e fundit programit ora juaj edhe për ditën e sotme, në minutat në vijim, deri në mbyllje, do të ndalemi tek titujt. Kryesorët e gazetave që kanë mbërritur në redaksin ton, dalemi fillimisht tek e përditshmja koha jon. Argumenti kryesor për sot, Skënderbeu shkrihet në vitin e Skënderbeut në faqen 3. Edi Rama, taksën e rrugës së kombit e propozoi Berisha, unë e miratova në faqen 2. Monika Kryemadhi, Edi Ramën do të arëzoj nga pushteti rinia shqiptare, shkrim po në faqen 6. Më të i veçojmë kreu i dhomës amerikane të tregtis Mark Crawford, me këto taksa do ikim nga Shqipëria. Kredit e buta Rion Velia e zgjidhje problemit të strehimit për familjet në faqen 12. Më të e veçojnë vizita ministrit grek, deputeti PD-s Tritan Shehu, Kocias trajtoi keq Bushatin. Seanca Petrit Vasili, Rama i pozicionuar qartë vetëm për grabitjen e parave të popullit në faqen 7. Intervista Bushati shumë shpejt nisin bisedime teknike për detin me Greqinë. Hetimi, Prokuroria e Tiranës dërgon në gjykat dosjen e ishkullit bashkiakut Kavajës Elvis Roshi në faqen 14. Vizita Arbër Hajdari i fundjavë ndryshe, takime në SBA. Përfundojmë me gazetën Koha Jonë, eci mëtej me të përditshmen Gazeta Shqiptare, titulli kryesor për sot, Veliaj hapet kredia e butë, kriteret për të përfituar. Ambasadori turk aeroporti Vlorës do të shpërthej turizmin në Shqipëri, organizata terroriste Feto shtiu në dorë sektorin e arsimit këtu janë të rrezikshëm, shkrim që lexoni në faqen 57. Zbulohet letra me siglën sekrete vitit 1973, shkruar nga sekretari i partisë Ali Manaj, shkrimtarët Matuka e Shehu ngritën dolli për partinë Enveri. S'besoj se dollit filluan me shëndetin e popullit Kurveleshi. Diskutimet për taksën debate në parlament, Rama si undalojmë dot të thyen i qafën, Basha Lapaqen Batutash, në faqen 2 dhe 3, vizita e Cipras, Kocias, takime 3 orë në Tiran me Bushatin, qele negociatat teknike për detin. Pse vendosën blokimin Artan Lame, pronarët e tokave bujësore do të përjashtohen nga verifikimi tapive në faqen 5, lista e 4, dosjet e pronarve në vitin 1997, emrat e vlerave kompensimit për 1462 përfitues në faqen 18
dhe 19. Përfundojmë gazetën shqiptare, ndalemi te shekulli. Falsifikoi dënimet, përfundon në gjykatë Elvis Oroshi, prokuroria e Tiranës mbyll hetimet ndaj ish-kryetarit të bashkisë së Kavajës dhe çon dosjen e tij në gjykatë. Roshit i është vërtetuar mashtrimi i bërë me formularin e vetë deklarimit për dënimet e marra në vendet e huaja, në faqen 11. Taksa në rrugën e kombit e ideoi Berisha dhe e realizoi Rama, debatet për plasjet për bagesën në autostradën Milot Morin, kure ministri i alën në derë para ardhësit. Ish kure ministri pranoi se u bë studimi në vitin 2010, por vendosi që taksat mos vihej në zbatim në faqen 4 dhe 5. Policia turke zbulon serën e drogës së Met Kananit, Turqi, pas operacionit ku arrestuan baroni shqiptari drogës, zbulohet magazina me kanabis në faqen 10. Të tjera shkrime flutura Vaçari, të gjithë nxënësit e arsimit profesional punësohen në faqen 12 dhe 13. Trukime Skënderbeu 10 vite jashtë Europës dhe 1 milion euro gjobë, detajet faqen 20 dhe 21. Opinion nga Arben Rozhani, nuk është punë persekutimi, por përfitimi në faqen 9. Koment nga Skënder Kapiti, ja pse Serbia i trembet Kosovës në faqen 9. Takimi Kocias Bushati premtohet njohje e patentave shqiptare në faqen 67. Letra Drejtoresha Thase nuk do t'i pranonte në shkollë, LGBT ankohen te Rama në faqen 13. Vendimi dënohet me 10 vite burg biznesmeni naftës Virgin, Ardian në Gjilari, në faqen 11, kërshkrim përmbyllës i gazetës Shekulli. Eci me temën skandali që u varos nga Adriatic Lala, Flamurnoka ju dha apartamente si të pastreh në Sarand vëllezërve motrës e Kunatës. Kërë shkrim në faqen 67, taksa për rrugën e kombit, për plasë Rambën me Bashën e Berishën, ju të dy jeni të pandehur, keni hapur një grop që sëmbyllet në faqen 3. Të tjera shkrim e keri mund si lexoni. As nuk i pres fare dhe as i lejoj të hynë drejtoresha e Sami Frashërit për zë LGBT nga shkolla, komuniteti homoseksual letër Ramës. Të tjera detaje ishë kure bashkjaku i Parisit Garanci Tiranës, Mujahedinët, karta e çmuar për statusin kandidat në faqen 10 dhe 11. Ullum Gjufi zemron të mbijetuarit e kampit komunizmit në faqen 6 dhe 7. Tokat në Bregdet, Artan Lame, gjyq për të gjithë ata që kanë abuzuar. Nga mero baze veçojmë rasti Flamurnoka, 4 apartamente për shkak të detyrës në faqen 8. Arbana Gjara shkruan, ne nuk jemi vilajet i Erdoanit, Turqia s'mundi të na shboj dot për 500 vjet në faqen 8. Bullizmi vetëm Kristi dhe Gjeni janë dje lezeti në faqen 9 nga Iva Ticho, për pronën një reformë si ajo për drejtësi në faqen 9 nga Alfred Peza, ky shkrim përmbyllës i gazetës Tema. Ecim me ditën për Kristinën nga Viktor Malaj, historia e vajzës që ka lindur 15 vjet pasi ne fituam lirinë dhe e të kamurit skërmitës, të cilit nuk i mungon asgjë përveç karakterit. Është ky shkrimi kryesor. Lexoni të plot në faqen 2 dhe 3. Mëkatet e bodës i paguan Skënderbeu, UEFA i jep të kuq, skuadra korçare ka marrë një shuplak të rënd, teksa është përjashtuar 10 vite nga të gjitha kompeticionet dhe me 1 milion euro gjob, ndikimi ish ministrit të financave në shitjen e ndeshjeve. Të tjera shkrime në brendësi, arrestimet e gulenistëve, a është Kosova një oazë turk nga Bedri Islami në faqen 7. Vendosja e tarifave për studentët, detyrimet për universitetet private nga udhëzimi i Ministrisë së Arsimit e lexoni në faqen 16, shkrim përmbyllës i gazetës Dita. Ecim tek me mapën, shkrimi kryesor, kufiri detar nisi negociatat me Greqinë, Cipras shtyn vizitën në verë. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati pas takimit me homologun Kocias tha se dy vendet do të kenë një kalendar për dokumentin e ri strategjik. I pyetur për dëbimin e dy diplomatëve rus nga Shqipëria, Bushati tha se ata e kishin tejkaluar statusin e tyre diplomatik dhe se dëbimi është bërë në bashkëpunim me NATO-n
dhe bëhen. Po ashtu Bushati ka paralajmëruar një takim Rama Merkel gjatë kësaj pranvere. PDU, ministri grek kërkoi të mos përmendej çamëria. Detajet e kryeshkrimit i lezoni të Plota në faqen 3. Tarifa për rrugën e kombit, replikat Rama Basha në kuvend, në faqen 3. Editoriali ditës nga Ervis Iliazaj, në këtë mënyrë komuniteti LGBT nuk ka për të fituar asnjë të drejtë. Dëshimet për lobin rus në PD merret në pyetje financieri, në faqen 4. Arestimet autoritete kosovare i dorëzojnë Erdoganit 5 mësues gylenist, në faqen 4 edhe kryshkrim. Koment nga Gentian Kaprata në një ligj për strehimin social dhe tri kesh kuptime qeverisëse në faqen 6. Çfarë ndryshimi do të sjellë Ballkani Perëndimor në Bashkimin Evropian nga Valentina Rommel, po në faqen 6. Nisma qeveria tërhiqet nga bashkimi i tatimeve me doganat, në faqen 5 kryshkrim përmbylljes i gazetës MAP. Ecim me standardin, pasoja e taksës së turpit, debatet në kuvend për rrugën e kombit. Kosova vendos bojkot të tregtisë me Shqipërinë, përplasjen në parlament, Rama vazhdon me fajin e Kasaliu, taksa për Berishës, Basha, llapaqeni batutave po zhytesh. Berisha zbulon pse s'vendosi taks për rrugën e kombit, Haxhinasto i kujton gjiknurit, tarifa ishte planifikuar nën mesataren e rajonit. Kundër koncensionarëve, Bashkimi Evropian qeveris kontratat e partneritetit publik-privat të dëmshme, sjellin humbje financiare për taksa paguesit. Detajet në faqen 11. Monika Krymadhi, parashikimi për Ramën e rëzoi nga pushteti Rinia, por e dënoi me pak vonesë drejtësia, në faqen 4 kryshkrim. Ecim atë me të tjerë argumente, opinion nga Gzim Saliu, i shkreti popull kokullur nuk ngrihet pse Rama sot ka të drejtë, në faqen 12. Krimi si çmenduri shoqërore nga Gzim Tushi, në faqen 10. Përfitojnë 500 familje, kredite buta marrin okej në këshill, jasa ndryshon, si ndryshon skema e subvencionimit, në faqen 17. Reagimi PD-së e LSI-së, opozita në mbledhjen e këshillit, shumica e manipuluar, nuk e njohim votimin, në faqen 17. Nafta Virgin, mashtrimi me karburantet, gjykata dënon me 10 vite gjillarin, në faqen 7. Në librazh dhe alarmi tradhton Hajdutin, kapet 32 vjeçari që grabiti bankën, në faqen 8. Francesca Radi, një vit nga vdekja, do t'i ndërtohet monument të amfiteatri i Liçenit, shkrim nga Kultura, në faqen 21. Përfundojmë me standardin, do të ecim te Telegraf, kushti Erdoan vizit në Tiranë nëse ikën kreu i komunitetit musliman shqiptar. Kanalet diplomatike dhe shërbimet sekrete vihen në veprim, presidenti turk mund të jetë i pranishëm në inaugurimin e xhamisë Namazjas, por kërkon spostimin e Skënderbruçajt. Ndryshimet për lidhjet me Gülen dhe premtimi. Gati të zvendësojmë shkollat e fetos në Shqipëri, Kosova ekstradon 6 turq, por krerët e shtetit ngren supet, nuk dim gjë, në faqen 3. Kemi demokraci masash ndaj shpërfillen intelektualet, akademik Ardan Fuga, në politik nuk ka etik, zyrtarët arrogant dhe pse vlerësoj cinizmin e Ramës, kulti individit, 4 këshillet për opozitën si alternativë qeverisëse, ndështimi arsimit të lartë dhe parat publike të teatrit, në faqen 4 dhe 5. Diplomaci Portugalia e Danimarka sillin ambasadorët, Greqia në mision blitz për paktin e detit, çamët jo presione, në faqen 2. Hetim ideas për drogën, prokuroria dërgon në gjykat dosjen e Elvis Oroshit si ndërhyn amerikanët dhe hetimet në Zvicër, në faqen 6. Toka në Golem del në dritë një tjetër zaptim i deputetit socialist Alket Hyseni, akuza dhe mbrojtja para deputetëve, në faqen 7. Sherret e kuvendit, replikat e deputetëve për taksat dhe financimin rus, flasin Edi Rama, Lulzim Basha, Sali Berisha dhe Monika Krymadhi. Arsimi shqiptar, matura shtetërore ndryshon testi dhe datat e provimeve, Jorgo Mandili, agjencia private akreditimit, si gjethe Fiku, Berat, Petricina, i rihap dyert,
e bibliotekës Vexhi Buharaja, faqen 8, 10 dhe 11. Pro dhe kundër pranvera Skana, unë i dua homoseksualet, shumë madje, Jakub Gjoqa, mos e ndyni shkollën ton laike me LGBT, Agim Gjafka, a janë 10% e njerëzve të palatit tim LGBT në faqen në antilezoni këto qëndrime. Opinion dhe koment nga Spiro Mëhili, palati i Skënderbeut në Rom, faqen 15, këshiltarët Torolak nga Ylli Dylgjeri në faqen 9, kryshkrim përmbyllësi telegrafit për sot. Eci me 55, Mbasha, Rama, taksidari i 2 miliard eurove taksa, shkrim kryesor. Shqipëria dhe kambet e sajt vdekjes, 1955, qeveria e Shëbas, denonconte në organizatën e kombeve të bashkuara shkeljet e mëdhatë të drejtave të njeriut në Shqipëri. Matej, tarifa e detyruar, mur shtes midis Kosovës dhe Shqipëris azjeson thelbësisht projektin. Kryemadhi, taksa për rrugën e kombit, vi demarkacioni mes Shqipëris dhe Kosovës. Skandali radhës pas pronës në dhërmi Alket Hyseni zapton tokën edhe në Golem. Bohu dhe ti kontribues në gjetjen e eshtrave të dushdukurve, se je shqiptar nga besim në regjioni. Bashkia e Tiranës, PD-t çdo vendim pas korrikut të 2007-s është nul. Pylykbashi, prona do t'i grabitet pronarit dhe do u jepet miqve të kryeministrit. Rikthehet Brisi, Rama e vendos në krye të task forces për pronat në Bregdet. Më në brendësi të tjera shkrime, ish kryeministri Berisha, Rama, figur antikombëtare, taksa 5 euro, ka të rënditur kombin. Ngritja e dy mureve e dy të mundurve, Serbia si Rusia në periun e Mitrovicës edhe ndaj Kosovës synon të zbatoj qëfar bën Rusia në Krime edhe ndaj Ukrajinës. Paguani 5 plus 5 euro e mos bani za nga Artur Zhej, kryshkrim përmbyllës. Ecim në Rindjen Demokratike, 540 milion eurot e Kremlinit në banka shkrimi kryesor. Killerat e qeverisë kërcënuan biznesmenin Amerikan për logaritë Jurimexit Rusë. Berisha paralajmëron vendin drejt një kryengritjeje kundër taksave. Kryebashkiake e PS-s ngrabit 11.200 metra tokë, ja jep krushku të saj në faqen 6, oligarku i Ramës tek shkatërimi i teatrit kombëtar. Kombi në revolt, jo taks në rrugën e kombit, Shqipëria e Kosova në protest shkrim përmbyllësi Rilindjes Demokratike. Eci me integrimin kryetari e LSI-s në kuvend, kryemadhi historia ndo shkruaj për Ramën, e rëzoj nga pushteti Rinia, e dënoj drejtësia, bërpoq sa mundi të largon të shqiptarët nga vendi, shkatëroj ekonomin, sundoj me banda, largoj nga vendi mjekët, mësuesit, intelektualet, dhe mbi të gjitha helmoj shpresat e Rinis. Keni aty edhe citimet e deputetve të LSI-s, Petrit Vasili, Florida Kërpaçi, Luan Rama, Indrit Brahimllari, Klajda Gjosha, Edmond Panariti, Silva Caka, për Parim Spahiu dhe Nora Malej. E si me argumentet e sportit, fillimisht në Sport Express, dënimi më i rëndë në histori, 10 vite pa futbol europian, dënimi bujshëm i kërkuar nga UEFA, tashmë është konfirmuar, Skënderbeu duhet të paguaj edhe një gjobë për 1 milion eurosh, shpresat në kasë. Skënderbeu, UEFA vrau kredibilitetin e vetë, por nuk kam baruar raporti, UEFA hodhi poshtë. Mbrojtjen e klubit korçar, tërmet në superiore, ndryshon totalisht kampionati, precedentet, rezikohet zbritja nga kategoria në faqet 2 dhe 5. Partizani Prejiti, Hoxha Gati për Serina, Mala është super talent në faqen 7. Bilanci Alban Bushit për 4 dekadash nuk qonim 3 lojtar nga shpresat në kombëtare në faqen 13. Seria A, Milani në fundjavën e zjarit, Juventus Stadium është një makth në faqen 16. Dhe shkrimi për mbyllës, intervista Tales Trakoshës i duhet mbështetje, dua që titullin ta fitoj Napoli. Faqen 24, shkrimi për mbyllës i Sport Express, eci me gazetën e përditshme Gol, Teuta ndaj Laçit e detyruar për të fituar, ndalesa e kampionatit i ka shërbyer trajnerit Gentian Begeja për të konsoliduar lojën e skuadrës si dhe për të rekuperuar të dëmtuarit në faqen 2. Vendimi rënd për Skënderbeun, UEFA e fshin nga harta e futbollit. Tifozi kuqezi Ismail Morina i shpëton ekstradimit në Serbi, shumë plan lirimit.
Kryeqytetasit kam za me syt nga derbi për të rigjetur ritmin dhe për të larguar hijen e rënjes. Partizani rikthehet të dëmtuarit nda Lipi në mëdyshje për formacionin në faqen 2. Superkupa Europës 2020 FSF dorëzon dosjen në UEFA. Arena Kombëtare është edhe zyrtarisht kandidate për organizimin e finales së Superkupës, shkrim përmbylljes e lexoni në faqen 2. Mirë, përcollëm titull kryesor edhe në këtë pjesë të fundit të programit Hora juaj për ditën e sotme. Rikthehemi nesër në orën 6:30 dhe atëherë miru takoshim në edicionin informativ.